Malsi e Leshës dhe fshati i kaluar, 115 km në verilindje të Tiranës, është në fokusin e kamerës e emisioneve Veriug me historinë e jetës dhe punës së fermerit të vogël Preng Gjoka. Prenga është lindur në një kull tipike malsorësh dhe ka nisur punën si bari qysh në moshën 11 vjeçare. Nuk mund të ndjek studimet e larta, sepse rrjedh nga një familje të persekutuarish nga diktatura komuniste, por pas viteve 90, ja del të ndërtoj thell me smalesh dhe pyjesh, fermën e tij të vogël, me lop, dhi, dera dhe pemtore. Historia e suksesit të malësorit Preng Gjoka, shpikjet e ti interesante për të furnizuar shtëpin me energji elektrike që vjen nga një helik merë dhe mesazhi Prengës drejtuar të rinjve të mos e braktisin vendlindjen që të bën më të pasur se çdo vend tjetër në botë. Veriug vjen me reportazhin për Preng Gjokën, historia e një fermeri në fshatin kaluar, të dielën ora 14:30.